por ndërë të 23 vjetorit të vdekjes së heroit të Kosovës Fadil Vata, është mbajtur një akademi përkujtimore për të nderuar jetën dhe veprën e tij. Vepra e Fadil Vatës u cilësua si simbol dhe udhë rrëfyes për brezat e ardhshëm, për të gjithë ata që duan të punojnë para dheun e tyre, për ta bërë edhe më madhështore kujtimin për heroin e Kosovës dhe për t'i dhënë një shkëlqim edhe më të madh qytetit të Suarekës. Është zbuluar shtatorja e Fadil Vatës në qendër të qytetit. Në këtë rast presidenti i Republikës së Kosovës Atifete Jahjaga ka thënë se shtatorja e Fadil Vatës në qendër të qytetit të Suarekës e nderon qytetin dhe Kosovën. Ngritja e shtatorës së veprimtarit të lirisë, të njeriut, të njërit nga ideologët të çështjes kombëtare shqiptare në ish Jugosllavi, të heroit të Kosovës Fadil Vata në përvjetorin e 23 të vdekjes së tij, e nderon qytetin e Tirandës, e nderon Kosovën, na nderon të gjithë neve, duke kujtuar me pietet veprimtarin e gjithanshme, për pjeket e pareshtura që populli shqiptar të fitoj lirin dhe pavarsin dhe vetë të vendos për fatin e tij. Sot, me 25 prill, viti 2013, në përvjetorin e vdekjes së Fadil Vatës, ngritet shtatorja në qendër të Tirandës, mund në zemrën e saj. Fadil Vata, simbol i lirisë. Fadil Vata, simbol i sakrificës. Simbol i idealit kombëtar. Sot nderoni ushtrinë shërimtare të Kosovës. Sot nderoni ushtrinë shërimtare kombëtare, pjesë së cilës kemi qenë. Të gjithë ju si rreth këtu, me shpirtin në zemrën e atij. Ju sot nderoni afrimin, nderoni Fahriun, nderoni Zahirin, sepse ju respektoni gjurmët, pikrisht aty ku vepronte dhe punonte, Fadili, afrimi, unë ngrit shtabi për gjithë më ushtri shëgjëntare të Kosovës. Ndonë se në akademi u përmendën fjalet si shteti pavarër, sovran e tjerë, por si duket këto fjalë nuk i pëlqyen veprimtarit e çështjes kombëtare Adem Demaçi, i cili që shumë kritik gjatë fjalimit e ti, duke thënë se Kosova ende nuk është e pavarur dhe sovrane. A i shkoj edhe me tej në deklarimin e ti duke thënë se shumë njerës për çështje politike e votash, po i shpallin herot e Kosovës njerës si Tahir Zemaj, të cilin aje ka quajtur trafikan droge dhe sabotues të luftës e UÇK-së. Nuk do t'isha Adem Demaçi si kur t'i bisha mistri këture fjalëve të bukra që u folën deri tash. Nuk jemi as të lirë, as pavarur, as sovran. Folën i të vërtetën, jemi në rrugë për të bërë të lirë, të pavarur e sovran. Dhe kjo rrugë e ka një distancë, e ka një interval, i ka do përpjekje të reja, të shumëta, e të randa që duhet t'i bëjmë. Po i flasë fjalë që do t'i fliste adetari i malë, të cilin sot po e përkujtojmë. Mos me ndoni se do t'kaloni edhe ju, kështu si po kalohet në këto ditët tona që për hatët fitoreve, për hatët votave, rehabilitohen njerëzit ose bëhet heroi, shpallët heroi i Kosovës një Tahir Zema i cili ishte një trafikant i drogës edhe ishte një njëri i cili sabotoj luftën tonë me që... Ndërsa në emër të familjes e herojt të Kosovës Fadil Vata foli vëllai i tij Ram Vata, i cili tha se vëllai i tyre është edhe i gjithë Kosovës. Ne si familje konsiderojmë që vëllau ynë është edhe i gjithë popullit. Një merit të madhe të vlerave i kanë shokët bashkëveprimtar të vëllaut që kanë punu e jetu e luftu me të. Ndërsa vlere e madhe i është dhënë veprës vazhdimësia me luftën e ushtrisë shërimtare të Kosovës e cila u kurorëzu me fitoren dhe pavarësinë e shtetit të Kosovës. Edhe ne si familje kemi një pjesë të krenarisë dhe veprën e vëllaut do ta kemi gjithmonë udhërrëfyes për të punuar mirë, drejt dhe me nderë për atë dhëjon. Për me tepër pas fjalimeve u mbajt një program artistik për të vazhduar me pas me zbulimin e shtatorës e Fadil Vatës në qendër të qytetit.